Përkundër raporteve të acaruara kohëve të fundit dhe refuzimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti të takohet me të, homologu i tij shqiptar Edi Rama e ftoi publikisht në samitin e Tiranës të procesit të Berdinit. Në Tiranë Albin Kurti është në shpinën e vet. Ftesa gati 3 muaj para takimit nga njohës të politikës konsiderohet si hapje e Ramës për qetësim të raporteve. Ishte një reflektim i zotit Rama karshi divergjenca, dallimeve, mos pajtimeve që i kishte me kryeministrin Kurti. Edhe ftesa e fundit që bërin nga konferenca për media, nga mali zi, ku tha se ne ftojmë kryeministrin Kurti tjetë pjesë e procesit Berlinit, pavarësisht mos ftesat që mund t'i ketë nga vendet rajonit, sigurisht ka aludu tek masat e bashkimit Europian që janë vendosë për momentin për Kosovën, kjo të regon se Zoti Rama dëshiron që raportet me Kosovën dhe kryeministrin Kurti t'i afroj. Andaj, Fidan Ukaj, beson se gjasat janë të mbëlla të ketë përgjigje pozitive. Edhe Zoti Kurti do të reflektoj dhe mendoj se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesave të Zotit Rama, por edhe zhvillimeve të tjera që mund të ndodhin në rajon. Ne s'pari urojmë që Zoti Kurti të reflektojnë kërkesat e Bashkimit Evropian dhe situata e tensionuar që tensionohet. Prishmëri të ngjashme për mos refuzim, ka dhe njohësi tjetër i çështjeve politike nga Shqipëria, Ben Andoni. Shpresoj që deri në tetor do ketë një lloj presioni ndryshe ndaj Zotit Kurti nga faktori ndërkombëtar, dhe mbi gjitha do gjenden element të tjerë për të qetësuar Tirana me Prishtinën. Ndërkohë që kini parasysh një element tjetër që Zoti Rama, që pak ditë më parë, kur para pa sankcionet në Kosovës, dhe në fakt përdori një gjuhë jo shumë përshtatshme ndaj Kosovës, dhe ku u përgatit për të anulluar mbledhjen e përbashkët në Gjakovë, a i tha që gjithsesi Tirana do mbetet gjithmonë një derë e hapur, cila do që t'jenë pozicionet e Kosovës. Si do qoftë, zyrtar nga qeveria e Kosovës, ende nuk janë deklaruar lidhur me ftesën publike që Rama i bëri kryeministrit të Kosovës të premtën.